Ja, Poli, po duaj një fjali. Jo, jo, unë jam i vendosur që unë absolutisht nuk ka shansë. Nuk ka zero shansë. Po, si që argumenteve të Ilirianës, si që argumentet të mirë. Jo, unë respektoj çdo argument i Ilirianës. Unë e vlerësoj shumë atë që thotë Iliriana. Po, do vim zonë kalea, po ta gjem pak dhe Polin, se kam ditur shumë mursë. Unë kam një arsyetim... Të ftoj në protest zyrtarisht, po. Nga dini tha që nuk lëviz. Poli, duat të gjej pak Poli. Asnjëherë nuk ka pozicione të ngurta në politik. Prandaj, deri nesër ka mundësi... Do shakë kërë negociat, zoti Galdini. Jo, jo, s'ka, nuk kërë negociat. Shumë falenderit, Adriana, e vlerësoj shumë dhe sinqerisht ju uroj suksese, por pa mua. Që ju uroj shumë suksese nesër. Dash zoti, ta rëzoni ramën nesër, ta rëzojmë prapë pas nesër.